Përshor që të mund një dikeruar që denjave e fundit do të se jetë gjithë shka stresusëm në që kam njësë. Keni parendje gjithë shka? Apo? Jo, nuk është që është parendje, po njemi të jemi realiste dhe të shikojmë ku kemi qenë, ku jemi dhe që fa kërkojmë. Në që të mund vlasnia që në momenti që kam marrë dhe derim sot, kam thonë që ne jemi për mbjetes. Me gjithë mundësit dhe me gjithë gjera që më munduam ndryshojmë për fazën e tretë, përsëri gropa e madhe e pikëve nuk arriti të mushej dot. Dhe për herë skuadra tregohet e brish, momenti që bën dy humbje rresht, rrezikon përsëri, siç ka rrezikuar gjatë gjithë kësaj periudhe. Kështu që unë prandaj vazhdoj edhe këmbgul që them që në këtë kampionat, edhe me këtë garë kaq të rrezikshme, ne do kemi luftën deri në fund kampionatit, sepse kështu është kompeticioni dhe kështu është edhe ekipi i Vllaznisë. Munduhet të harroni ato pasojat që lahungjeve lufttarin? Jemi munduar dhe jemi punuar shumë. Kemi diskutuar shumë, kemi bashkëpunuar shumë, duke qenë gjithë bashkë për të nxjerrë skuadrën nga kriza e momentit të pikëve. Ishte kjo skuadër që para dy javësh po flisni me superlativa, është kjo skuadër që sot përsëri ka hyrë në krizë. Besoj dhe uroj që futbollistët ta kenë marrë sinjalin pozitiv për të dhënë mundësitë që kanë, sepse unë vazhdoj dhe këmbgul që kjo skuadër nuk është për të qenë në këtë moment kaq të keq. Si, besoj që duhet të qetësi për dalë normalin lojën e saj. Pa qetësi dhe pa mbështetje, futbolli nuk ecën dot. Skuadra e futbollit është një skuadër shumë e brisht dhe shumë e ndjeshme. Nuk ka të bëjë fare me çështjen e sportistëve cilësor që ke brenda, sepse edhe sportistët cilësor që janë brenda janë njerëz dhe kur shikojnë që nuk shkojnë gjërat mirë, ato binden nën presion, binden tension. Kështu që prandaj ky sport është i vështirë. Prandaj ky sport nuk ka asnjëherë një parashikim që mund të themi që e filluam këtu dhe do shkojmë patjetër atje. Është i paparashikueshëm nga gjithë ato gjëra që ndodhin. Kështu që në këtë moment skuadra ndodhet në vështirësi. Ndodhet në vështirësi sepse është në vështirësi pikësh, në vështirësi të një gare që vazhdon, hecën, ngel mbrapa, hecën prapë, ngel mbrapa, kështu që ne nuk kemi asgjë të sigurt, nëse nuk do t'rregojmë të fort psikologjikisht edhe të regove me personalitet dhe me dignitet për vazhdimin e garës. Dërgjë që klubit ka dhënë qëtë, e vëdhen për ju, po edhe për skuadën për vazhdimësin, është diçka pozitive kjo? Pa diskutim, unë mendoj që drejtuesit e klubit janë munduar gjatë gjithë kohës në javën mbështetje, dhe jo më kohë të bëdhe një mbledhje, që u bëdhe me zgjeruar, erdhen disa personalitetet bashkis, apo dhe personalitetet sportit, si që ishte Suati, apo dhe Mirë Grima, dhe mendoj që kjo ishte pozitive, sepse gjithmonë në momentet të vështira, ne duhet i ndihmojmë njerëzit. Në momentet të vështira, atëherë duken kush janë miqtë e vërtet të skuadrës, kush janë miqtë e vërtet Vllaznisë që ka një smundje kronike për kaq vjetësh në këtë garë. Dhe në atë moment unë e kuptova shumë mirë kush do Vllaznin me shpirt dhe kush janë ato njerëz që edhe në momentet të vështira nuk na vënë këmbën fyt, por na japin moral për të ecur para, sepse Vllaznia nuk është e nesër, Vllaznia është e gjithë qytetit. Nesër sfida me Laçin, çfarë do ndryshoj gjoka për të dalë fitore sërish? Unë mendoj që do të ndryshoj mentalitetin. Ne këtë grup kemi, këto janë lojtarët, të mirë apo të këqij, këto janë të gjithë që ne kemi marrë përsipër për të luftuar deri në fund. Kështu që ndryshimet mund të jenë vogla, mund mos të jenë fare, por e rëndësishme është që ato që do hyjnë, dhe ato që do hyjnë gjatë lojës, të japin maksimumin dhe kanë bindjen maksimale nëse ne do ndryshojmë ritëm, do ndryshojmë mentalitet, do besojmë ke vetja. Edhe nëse larg goditemi, të ndryshojmë mentalitet, po të ngrejmë ritmin dhe të kemi sakrificën, ne doja dalim sepse nuk është ky momenti më i mirë i Vllaznisë, nuk janë këto cilësitë e Vllaznisë. E treguam fazën e tretë që kjo skuadër ka mundësi të ecë përpara. Me lasin besoj që edhe barazimi do të ishte dështim i madh. Unë mendoj që ne duhet marrim pikët dhe më e mira duhet të jetë që në fushën tonë të marrim pikët maksimale. Kjo është ajo që ne kërkojmë, të gjithë e dimë këtë vështirësi, të gjithë po punojmë maksimum, asnjë gjë nuk e kemi lënë në mangut, në asnjë moment nuk kemi thënë që kemi bërë mirë sot dhe nesër të bëjmë pushim, po luftojmë, po sakrifikojmë për të bërë më të mirë të mundshme. Më e mira mundshme është marrim 3 pikësh. Pasum në lojtarë në opinion është krijuar një ide që Vllaznia tashmë rrezikon shumë seriozisht për të rënë nga Superliga. Gjoka beson që do t'ia dalë bashkë me futbollistët? Unë mendoj që çu në momentin e parë që ka marrë këtu, ne kemi qenë të rrezikuar. Çu në momentin tim parë këtu, Vllaznia ka qenë rrezikuar. Që në fillimin e fazës 3 ne e dinim rrezikun e pikëve, sepse faza parë dhe faza 2 ka qenë shumë problematike, pikat kanë qenë shumë mangut. Bëm mirë në fazën e 3, nuk rikuperuam dot
aq shumë pikë sa duhet të rikuperonim, me gjithë se rikuperum goxha pikë, faza 4 tashmë është gjithë shka me logari, është me logari, me letër, dhe në unë besoj dhe shpresoj që çunat dhe futbolistët e Vllaznisë gjithë do t'ja dalin, do të tregojnë forcën e karakterit për ta mbajtur Vllaznin dhe si vjet me gjithë to halle në Superligën Shqiptare. Faleminderit shumë. Faleminderit ju.